Autoritetet policore të Italisë kanë finalizuar me sukses operacionin e quajtur Doktori që ka çuar në shkatrimin e një bande të trafikut të drogës që drejtohej nga shqiptarët. Prokuroria e Gjenovës ka nisur në vitin 2017 hetimet në lidhje me këtë band në bashkëpunim antimafian italiane dhe departamentin antidrogës. Në pranga kanë përfunduar gjithsej 7 persona, mes të cilve edhe një femër, raportojnë mediat e vendit fëqinj. Hetimet zbuluan se në krye të bandës së trafikut që ndron shqiptari Florian Zeqiri me banim në Rapallo, i cili u vu në pranga së bashku me dy shqiptarët e tjerë Armando Ahmeti e Enkelejt Kapaj. Të arestuar përfunduan edhe dy italianët me banim në të njëjtin qytet, i cili u vu në pranga së bashku me shqiptarët e tjerë. Dy personat të tjerë janë shpallur në kërkim policor. Autoritetet italiane informojnë se një prej shqiptarëve në urdhër arresti është dëbuar më parë nga territori italian pas kryerjes një dënimi penal për akuzat të ngjashme që kanë të bëjnë me trafikun e lëndëve narkotike. Hetimet nisën pasi në një banesë të një mjeku autoritetet gjetën drogë që dyshohet se ai e përdorte për përdorim vetjak. Përgjimet e mëvonshme telefonike zbuluan se koka e trafikut të drogës ishte Florian Zeqiri. Autoritetet kanë dokumentuar së paku 150 raste të trafikut të drogës në zonat të shtrenjta, ku kryesisht banojnë të pasur italianë.